Pozita numër 1 e portalit Zhurnal.mk në tregun e medias në vendin tonë është e pakontestueshme. Platforma më e besueshme për matjen e rejtingut Gemius Audience radhit portalin tonë të pari ndër të gjithë portalet në gjuhën shqipe në tregun medial. Megjithse 720.000 shfletime në ditë dhe me lexues në rritje, si asnjë portal tjetër me madje 70%, Zhurnal.mk mbetet kampioni absolut i përhapjes së informacionit. Gjithashtu, nga të dhënat statistikore të kësaj platforme, rezulton se portali ynë tërheq madje deri në 100.000 vizita në muaj. Rankimi nga platforma Gemius Audience është verifikim më i mirë i vlerësimit të Alexas, e cila radhit portalin Zhurnal.mk në pozita shumë të favorshme kundrejt portaleve të tjera. Stafi i portalit Zhurnal.mk falënderon të gjithë lezuesit e saj për bashkëudhëtimin besnik me misionin e informimit të drejtë dhe të saktë.